Është paralajmëruar për javë me radhë që tetori do të jetë muaji kur pritet të fillojë. Bëhet fjalë për Big Brother VIP Kosova. Por gjatë këtyre ditëve doli edhe lajmi që të premten e datës 31 tetor do nisë ky rrugëtim. Në Zoom ka mësuar edhe disa prej emrave që do të bënë pjesë edicionit të katërt të këtij formati. E nisi me Benita Zena, një vajzë e cila duket se bën një jetë luksoze, të paktën prej postimeve në rrjetet sociale. Një tjetër emër mendohet se do të jetë Shkurte Haxhiu, një vajzë e shkathët në debate, që e kemi parë shpesh në ekran, teksa pa iu trembur syri diskuton, me raste dhe me tone të ashpra me gjininë tjetër. Ajo është piktore me profesion e merret me një shoqatë për persona me nevoja të veçanta. Emri i tretë që do ju tregojmë është një modele tejet e njohur, që për momentin mbetet mister për shkak se ende nuk ka nënshkruar kontratë me produksionin. Por edhe këtë që ka shumë dashuri. E po qëndrojmë te ky profesion, këtë herë në këtë edicion do ta kemi një model mashkull nga OnlyFans. Nuk jam tu pa ça je tu ba këtu, edhe je shumë. Një nga emrat që po përflitet andej këtej është dhe këngëtari Bejta, që sipas burimeve të Zoom është konfirmuar si një prej personazheve që pritet të shpërthejë. O, Leo, kjo s'është fëmija e fëmija e gjithë. Sipas thashethemeve që po qarkullojnë në rrjet, emri tjetër që përflitet si banore e mundshme është ai i Edita Abazit, por që nuk dihet ende sigurt. Ti ma shpori së djali, jo, ky është djali i Gjestit. Përndryshe, me aq sa mund të shohim deri tani, kastingu i personazheve do të jetë i larmishëm, pra një miks banorësh. Do të ketë figura të njohura nga muzika, showbizi dhe nga bota e influencerëve. Mbajeni në mend datën. Me 31 tetor, stacionohuni në ekran duke shijuar edicionin e ri të Big Brother VIP Kosova.